Ndërkohë, pa tjetër më duhet me unalë, besoj që është për kurreshti dhe për shikuesit, që e përmende tek bakteriet e salmonellën. Edhe kemi ndëgju goxha shumë informacione të ndryshme tek pjesa e mishit të pulës. Marr parasysh që e përdorim goxha shumë. Sa është e rëndësishme edhe mënyra e përgatitjes, ta zëm, thuhet që nuk duhet të pastrohet, duhet me njëherë të futet në gatim, a ma spjegon pak ta se si bëhet ky infekcion bakteria e salmonellës? Si është domethënë për gjitha ushqimet të cilat sidomos mishi, vezët, duhet gatuhen mirë, domethënë në temperaturë më të lartë, në mënyrë, për shembull, për vezën përpara ka qenë, është thonë që vezë në sy janë të mira. Po. Ato kanë qenë komplet pa zira ose pa pjekura. Tash është ndaluar që disa vite, pse ato minimum duhet zihen 5 minuta ose duhet të fërgohen. Në këtë mënyrë temperatura i shkatron ato baktere. Njëna prej mundësive të shkatrimit të tyre dhe